Kjo është marrëveshja e firmosur në mes banorëve dhe kryetarit të komunës së Gazibabës, si zgjidhje për nxënësit e Idrizovës. Në nenin 5 të kësaj marrëveshje thuhet: Pala e pare marrëveshjes gjithashtu garanton se nëse ndërtimi i shkollës së re në fshatin Idrizov nuk përfundon deri me 1 shtator 2020, nxënësit që këtë vit shkollor 2019-2020 ndjekin mësim në klasën e 6 në shkollën fillore Koçoracin, klasën e 7 do ta vazhdojnë në gjuhën shqipe në shkollën fillore Njegosh në Jurumleri. Komuna Gazibab, Shkup dhe çdo paralele të ardhshme nxënësit e fshatit Idrizov, derisa nuk përfundon ndërtimi i shkollës së re në fshatin Idrizov, do ta vazhdojnë arsimimin e tyre në gjuhën shqipe në shkollën fillore Njegosh Jurumleri, komuna e Gazibabës. Sot pas një viti, prindrit bashkë me nxënësit erdhën para shkollës Njegosh në Jurumleri dhe po protestojnë për shkak se kryetari i komunës Boris Gjorgjevski ka thyer marrëveshjen e shkruar. Nuk u bë shkolla fillore në Idrizov dhe as paralelja shqipe në Njegosh nuk u hap. E na i bëjmë apel të gjithë institucionet shtetërore, të cilët janë kompetente që na ndihmojnë që të realizohet kjo marrëveshje, posaçërisht ku neni i 5 i kësaj marrëveshjes thot nëse ndërtimi i shkollës së re në Idrizov nuk përfundon apo nuk është e gatshme shkolla për vitin shkollor 2020-2021, atëherë obligohet kryetari i komunës që nxënësa të cilët e kanë ndjekë mësimin e 6-ën klasë në Ogjonc, që të kthejnë këtu ta vazhdojnë 7-ën klasë, edhe çdo gjenerat tjetër, pra e cila do të jetë 6-a klasë, ta vazhdon domethënë mësimin në shkollën Petar Petrovic Njegosh në Jurumler. Kjo marrëveshje u bë për shkak se në shkollën në Jurumlerin nxënësit shqiptar mund të ndjekin mësimin në gjuhën amtare deri në klasin e 6, ndërsa sot kur të gjithë fëmijët tjerë shkuan në shkollë, ata mbeten tek dera duke protestuar. Kena orsat për fëmijën tonë për me pësu shqip, se e kanë krit 5-ën klasë, dhe s'po kena ku mi shkruje, po dojnë me pësu këtu në koloni, s'po dojnë e qëtërve në miqusit, fëmijën kena allat vogël. Kontaktua me kryetarin Boris Gjorgjevski dhe pyetëm pse nuk po zbatohet marrëveshja e shkruar, ai duke mos u përgjigjur konkretisht na shkroi: Nuk ka nevojë për ekskluzivitet. Të gjithë fëmijët nga Idrizova janë të vendosur në shkollën fillore Njegosh dhe ndjekin mësimin në shqip nëpërmjet programit online. E në nenin 12 të marrëveshjes së firmosur, thuhet se nëse palët nuk do të respektojnë marrëveshjen e arritur, do të përgjigjen në mënyrë penale dhe morale.